Iliria dhe Gadishulli Ilirik, një udhëtim përmes korave të lashta. Ëndësishme të Ballkanit Perëndimor duke përfshirë pjesën më të madhe të Shqipërisë së sotme, Malit të Zi, Kosovës, Bosnjës dhe Hercegovinës, Kroacisë dhe pjesë të Serbisë. Gadishulli Ilirik, i njohur sot si Gadishulli Ballkanik, ishte shtëpia e fiseve të ndryshme ilire, secili duke kontribuar në mozaikun e pasur të qytetërimit të lashtë në këtë zonë. Karakteristikat gjeografike. Harta e Ilirisë dhe Gadishullit Ilirik tregon një peizazh të larmishëm të shënuar nga male të thepisura, lugina pjellore dhe një vijë bregdetare që shtrihet përgjatë detit Adriatik. Karakteristikat kryesore gjeografike përfshin: Lumenjt, lumenjt drinë dhe vjosë, të rëndësishëm për tregti dhe bujqësi, kalojnë në për rajon. Malet, malet e Namuna, Prokletie, formojnë një pengesë të madhe natyrore, ndërsa Alpet Dinarike shtrihen përgjatë skajit perëndimor. Bregdeti, bregdeti Adriatik ofroi lidhje detare me botën mesdhetare. Vendbanime të rëndësishme. Iliria e lashtë ishte e mbushur me qytete dhe vendbanime të rëndësishme që luanin role jetike në tregti, kulturë dhe strategji ushtarake. Disa nga vendet më të shuara përfshin: Dyraqium, Durrës, një qytet portual i rëndësishëm për rrugët tregtare dhe ekspeditat ushtarake. Apollonia, i njohur për akademinë dhe rëndësinë e saj kulturore, ishte një qendër e mësimit dhe filozofisë. Skodra, Shkodra, një qytet kështjell kyç, i vendosur strategjikisht pranë liçenit të Shkodrës, ishte një qendër e rëndësishme politike dhe ekonomike. Fiset dhe kultura. Fiset ilire, si taulantët, dalmacjet dhe panonët, ishin të njohur për pavarësinë dhe kulturën e tyre luftëtare. Ata flisnin gjuhën ilire dhe praktikonin një fe politeiste, duke adhuruar perëndi si Medauri dhe Bindusi. Iliret ishin gjithashtu punonjës të aftë të metaleve, duke krijuar bijuteri të ndërlikuara dhe armë të fuqishme. Konteksti historik. Historia e Ilirisë shënohet nga ndërveprimet me fqinjet e fuqishëm, përfshirë grekët, romakët dhe keltët. Rëndësia strategjike e rajonit e bëri atë një territor të kontestuar, duke çuar përfundimisht në përfshirjen e tij në perandorinë romake. Sundimi romak solli përmirësime infrastrukturore, si rrugët dhe akueduktet, dhe integroi Ilirinë në ekonominë dhe kulturën më të gjerë romake. Përfundim. Harta e detajuar e Ilirisë dhe Gadishullit Ilirik ofron një dritare në botën e lashtë, duke treguar pasurinë gjeografike, kulturore dhe historike të rajonit. Kuptimi i kësaj të kaluare ndihmon në vlerësimin e trashëgimisë së ilirëve dhe ndikimin e tyre të qëndrueshëm në trashëgiminë kulturore të Ballkanit. Kjo hartë shërben jo vetëm si një dokument historik, por edhe si një kujtesë e qytetërimit të gjallë dhe të larmishëm që dikur lulëzoi në Iliri.